Zoti Plumbi, Partia Socialiste është në një proces zgjedhje brenda strukturave. Si po ecën ky riorganizim? Para, faleminderit që jeni sot këtu edhe që interesoheni për proceset e brendshme të Partisë Socialiste, që sigurisht nuk janë thjesht procese që ndikojnë në strukturat tona të partisë, duke qenë që Partia Socialiste është partia më e madhe në vend dhe është edhe majoranca që drejton vendin, sigurisht që çfarë ndodh brenda partisë reflektohet për jetën e vërtetës edhe në jetën publike dhe politike të vendit, kështu që duke ju falenderuar dhe njëherë, më lejonit ju them që Partia Socialiste është në një proces rinovimi statutor. Do të thotë që është një proces njëherë në 4 vjet, në bazë të statutit të Partisë Socialiste, ne zhvillojmë zgjedhjet e përgjithshme në gjitha strukturat e partisë, duke filluar nga struktura bazë, që është organizata socialiste, procesi i cili ka filluar në datën 15 shtator dhe është përmbyllur tashmë, duke sjellë edhe një lloj risie në organizimin për herë të parë të strukturave jo thjesht Partisë Socialiste, por të një force politike në Shqipëri, që është bashkëdrejtimi. Pra ne kemi vendosur që strukturat bazë të Partisë Socialiste të bashkëdrejtojmë nga një zonjë dhe nga një zotëri. Ose në terma tona nga një shok dhe nga një shoqe, por në përgjithësi ky është një term që përdoret vetëm brenda nesh. Si në të gjitha forcat e majta. Procesi ka ecur relativisht mirë, edhe pse orientimet u dhan gjatë procesit për këtë lloj zgjidhjeje, po gati 80% e organizatave socialiste sot bashkëdrejtohen nga një burrë dhe nga një grua dhe shpresojmë që do të na japi edhe një zgjerim jo thjesht antarësisë partisë, po të pjesëmarrjes dhe të rolit që duhet të luajnë gratë edhe në jetën politike të Partisë Socialiste për rrjedhojtat e të vendit. Ju e dini që ne tashmë në qeveri dhe në struktura të tjera vendimarrëse e kemi këtë raport gjinor, pra 50-50, por kemi vënë re që në përgjithësi votat e Partisë Socialiste kanë në majorancë gruan. Për këtë arsye, dëshirojmë të japim më shumë frymëmarrje, pjesëmarrje së gruas dhe në vendimet politike të partisë tonë, që fillojnë nga baza. Rrjedhimisht, duke i bërë bashkëdrejtuese në organizatën socialiste, ne rrisim pjesëmarrjen e gruas në forumet tona. E them këtë sepse kryetari i organizatës socialiste është vendimarrës dhe votues edhe për proceset e tjera që vinë më mbrapa, që është zgjedhja e kryetarit të Partisë Socialiste për Bashkinë, proces në cilin neve jemi tashti, faza e dytë e zgjedhjeve në partinë, në strukturat tona. Në datën 16 nëndorë, si kurse edhe ju e keni ndjekur dhe e keni transmituar, ne kemi përmbyllur fazën e zgjedhjes delegatëve të kongresit. Procesi tashmë ka mbaruar, komisioni i zgjedhjeve në parti kanë nxjerrë vendimet e veta dhe janë përcaktuar delegatët e kongresit, të cilët janë gjithashtu pjesë vendimarrëse në zgjedhjen e kryetarit të ri të partisë në bashki. Procesi ka qenë që në fillim edhe për këtë fazë në cilën jemi, ka qenë një proces, le të themi, demokratik, proces me propozime që kanë ardhur nga organizatat socialiste, pra dhe emrat e kryetarëve të partisë, të cilët do të konkurojnë tashi për kryetarin e partisë, kanë dalë nga organizatat socialiste. Ato emra janë administruar nga asambletë e bashkive dhe i kanë ardhur kryesisë. Kryesia para dy ditësh doli me vendimet e veta, duke lënë, besojmë, njerëzit më të mirë në garë. Me përjashtim të disa bashkive cilat janë në proces riorganizimi, gjithë pjesa tjetër e strukturave tona do të jetë në një garë për të zgjedhur kryetarin e partisë bashkisë. Diku kemi më shumë se sa dy kandidat, diku kemi tre, diku kemi dy, diku Asambletë Socialiste kanë vendosur që të kenë vetëm një kandidat të vetëm, pra kanë bërë një lloj përzgjedhje dhe një lloj filtrimi në momentin që kanë administruar kandidaturat që ju kanë ardhur nga organizata socialiste. Ky është një proces që ne tentojmë ta mbyllim brenda datës 15 janar për të dhënë mundësi pasaj përgatitjes së konstituimit të asambleve socialiste të bashkive.
për zgjedhjes së kryetarëve të asambleve të njësive administrative, të cilët caktohen, do të caktohen nga këta kryetarë bashkisë si do të zgjidhen, në këtë mënyrë të përmbyllim të gjithë fazën përgatitore dhe të përgatitemi për kongresin e partisë, të cilën do ta kemi në 29 shkurt. Ashtu siç tha dhe ju, pak ditë më parë në mbledhjen e kryesisë keni diskutuar për këto emra të propozuar nga organizatat socialiste. A pritet të ketë konfirmime apo prurje të reja në kryetarë të degëve? Po, në diënin time janë më shumë se sa 40% prurje të reja. Mos gaboj në një shifër absolute, po e flas në relative. Janë rreth 40% që janë kryetarë që do të jenë të rinj, pavarësisht faktit që do të ketë garë dhe të propozuarit janë kryetarë të rinj. Pra, rikonfirmojnë ose kërkojnë rikonfirmim, diku rreth 20 kryetarë partie. Pjesa tjetër janë të rinj, po dhe këta që kërkojnë rikonfirmim dhe këta janë në garë me një të rinj. Kështu që besojmë që do të kemi në pjesën më të madhe të strukturave tona, do të kemi rinovim të kryetarëve të partive. Shpresojmë që të na fitojnë një pjesë e mirë shoqësh, po gjithsesi kjo është garë, kështu që të shikojmë se si do të shkojë. Pse keni pranuar rinovim të strukturave? Nuk është bërë mirë në ato vende, në ato bashki, puna nga strukturat e vjetra që keni kërkuar ta reafirmoni të ri? Jo, nuk ka lidhje me punën, sepse po të gjykojmë në raport me rezultatet e arritura që janë edhe treguesit kryesor për të cilët mund të rikandidoj ose i lejohet të rikandidoj një kryetar, duke filluar që nga kryetari i organizatës dhe deri ke kryetari i partisë në bashki. Rezultatet në përgjithësi kanë qenë pozitive për forcën tonë politike në të dy zgjedhjet e fundit. Përjedhoj askënd nuk e ka penalizuar rezultati. Por forca politike e jona në rast të parë, por në përgjithësi duhet të gjitha forcat e tjera politike ta kenë frymën e rinovimit. Pra vetvetiu partia duhet të rinovohet për t'i dhënë mundësi që të hynë energji të reja, të hynë ambicie të reja, të hynë ide të reja. Pra t'i hapim gjithmonë rrugë, kemi mundësi t'i hapim rrugë njerëzve të rinj, sidomos të rinj edhe në moshë. Sigurisht që në këto raste dikush duhet që, pavarësisht punës së mirë, po duhet të lejoj që të vazhdojnë të tjerët të bëjnë një punë ndoshta edhe më të mirë. A do të ketë zgjedhje në Shkodër kur zgjedhje brenda partisë po flasim kur kemi parë që kohët e fundit ka pasur dhe përplasje brenda strukturave të Partisë Socialiste. Dhe a kemi emër të propozuar konkretisht në Shkodër? Shkodra është vazhdon të jetë në procesin e riorganizimit. Shkodra ka përmbyllur të tërë procesin e zgjedhjes së kryetarëve të organizatave socialiste, ka përmbyllur procesin e zgjedhjes së delegatëve të kongresit, tashti është në fazën e zgjedhjes për kryetarin e bashkisë, por përderisa aty nuk kemi akoma një asamble të konsoliduar, e kemi lënë për një fazë të dytë, ndoshta mund të zgjedhim dhe formën e komandimit të një kryetari për momentin derisa të shikojmë që kandidaturat që do dalin nga ky proces të jenë kandidaturat që duhen. Ajo që doja të theksoja është fakti që pavarësisht se në ligj nuk na obligon, pavarësisht faktit që askush nuk na i kërkon, neve si për delegatët e kongresit, ashtu edhe për kandidatët për kryetar partie në bashki, kemi kërkuar të plotësojnë formularin e vetë deklarimit. Dhe disa kandidat, qoftë për delegat, qoftë për kryetar partie, për hirë të atyre deklarimeve që kanë bërë, në farë mënyrë janë skualifikuar nga gara, edhe pse po e përsërisë edhe njerë nuk është se na obligon ligje. Por për të shuar çdo lloj interpretimi, kemi zgjedhur që të bëjmë këtë lloj rrugë. Ju tha që ministri në shkurt do mbahet kongresi, i cili pastaj pritet të zgjidhë kryesinë dhe asamblenë. Po, kongresi 29 shkurtit do të zgjidhë asamblenë e re kombëtare dhe asambleja e re kombëtare do të zgjidhë kryesinë e re të Partisë Socialiste. Çfarë do të pritet nga kjo parti e re, nga PS-ja e re pas kongresit të 29 shkurtit? Çfarë pritet? Jo, nuk do të jetë një parti e re. Jo, një parti e re. Po ajo parti është po ai program qeverisës, sigurisht tash në bazë të statutit. Ne jemi të detyruar që të bëjmë proceset zgjedhore të cilat konceptohen që sjellin një rinovim në parti dhe sjellin një frym të re. Sigurisht, do të ketë njerëz të rinj që vinë, do të ketë energji të reja. Partia është po ajo, është po Partia Socialiste, e lindur në qershor të 91-shit, që vazhdon rrugën e saj të reformimit, të modernizimit, të energjizimit dhe të përgatitjes për betejën e ardhshme elektorale në 2021. A do të ketë pak kënaqur?
në çdo proces zgjedhor ka të paknaqur, këtë nuk e mohojmë asnjëri, por ne shpresojmë që brenda forcës tonë politike të mund të gjejmë gjithmonë konsensusin midis njerëzve që garojnë. Sigurisht, të tërë që garojnë do duan që të fitojnë, askush s'ka qejf që të humbi. Po. Në fund fare fituesi është vetëm një, që edhe në një lloj qejf mbetje mund ta kemi. Por besoj që si gjithmonë ne si socialistë kemi ditur që të gjejmë sinergjinë brenda nesh. Zoti Plumbi, pavarësisht jo po zhvilloni zgjedhje brenda partisë, kujtojmë që Shkodra dhe Vora po lëm Durrësin më njan, Shkodra dhe Vora janë pa një kryetar të zgjedhur nga qytetarët në 3 qershor. Për shkak se si zoti Pietri ashtu edhe kryebashkiaku i Vorës nuk janë më në detyrë. A do të ketë një komunikim me presidentin, a do të ketë zgjedhje për këto dy bashki? Shkodra dhe Vora në fakt nuk gjajnë me njëra tjetrën. Vora, Shkodra ka një veçanti nga të gjithë të tjerë, se nuk ka rriti që të konstituohet administrata e re e bashkisë, por e doja tjerë në Shkodrë vazhdojnë të funksionoj administrata e vjetër, që ligjerisht nuk i takon të jetë aty. Ndërkohë qoftë Vora, qoftë Durrësi, në cilët nuk ka një kryetar bashkie, po ka një administratë të re të emëruar dhe të dalë nga zgjedhjet e 30 qershorit. Në asnjërin nga këto bashki ne nuk japim dot zgjidhje pa në kushtet që jemi, me këtë kushtetut që kemi dhe siç është në shkruar e ligjit, nuk japim dot zgjidhje nëse presidenti i Republikës nuk përcakton një datë të re për zgjedhje të pjesshme në këto bashki. Deri tashti jemi në këtë fazë, presidenti nuk ka dhënë një sinjal që mund të negociojë për një datë të tillë, ne jemi në pritje të vendimeve të tij. A Shkodra më problematike, bashkia më problematike se përket Partisë Socialiste për shkak se s'kemi një kryetar bashkie, nuk kemi një kryetar, nuk do të hyjë as në proces zgjedhje pasi ju thashë do jetë një fazë të dytë. Dhe si mund të zgjidhë, pse është kjo situatë në Shkodër, zoti Plumbi, përveç kryetarit të bashkisë Shkodër, pse është edhe në strukturat brenda, pse është kjo pakënaqësi? Jo, nuk është se ka një pakënaqësi, ju mbase e kujtoni, po zoti Pietri, përveç se u caktua të ishte kandidat për kryetar bashkie, u caktua që të ishte edhe drejtues politik i atij qarku. Dhe sigurisht largimi i tij krijoi një vakum edhe në drejtimin politik të gjithë qarkut të Shkodrës. Dhe përjedhoi edhe të bashkisë. Në bashkinë e Shkodrës kjo u ndjen një çik më shumë, sepse ne dolëm me një vendim kryesie për të rinovuar të tërë strukturën e Partisë Socialiste në bashkinë Shkodër. Sigurisht ky rinovim kërkon kohën e vetë dhe organizimin e vetë, sepse njëherë që shkrien strukturat, ty të mungojnë elementet të cilën meren me organizimin, si që është asambleja, po si që është kryesia e partisë, apo sekretariati i partisë. Por edhe duke qenë që nuk i ke këto struktura, duhet fillosh të mendosh për organizimin e tyre, dhe kjo kërkon kohën e vetë, si kurse e kërkoj kohën e vetë. Do të kishim dashur që Partia e Shkodrës, si kurse arriti që të zgjedhi kryetar të organizatave, arriti të marri pjesë në procesin e 16 nëndorit në mënyrë krejtësisht normale, se gjithë pjesa tjetër e Shqipërisë dhe pati zgjedhje edhe në Shkodër, do të kishim dashur që të ishte edhe për kryetarin e partisë në të njëjtin ritëm me bashkitë e tjera, por për fat keq nuk e arritëm dot këtë gjë, besoj do ta zgjidhim shumë shpejt, nuk shikojmë ndonjë problem në Shkodër. Vetëm Shkodra është në këtë proces, pasi ju thatë pak më herë që jo, kemi disa bashkitë. Në të njëjtën situatë kemi edhe Vorën, edhe në Vorë kemi një pezullim të procesit, por në Vorë i kemi organizata, pra aty nuk është se e kemi shkrirë strukturën, pra aty janë forumet e partisë, por sigurisht nuk kemi gjetur një konsensus në lidhje me zgjedhjen e një kryetari. Po kështu kemi në Elbasan dhe në Fier, për hir të faktit që kryesia arriti në konkluzionin që procesi i zgjedhjeve në të dy këto bashki kishte pasur disa problematika, janë ngarkuar, pra kemi të ngarkuar. Në Elbasan kemi deputeten Eviz Kushi, e cila do të merret përkohësisht derisa të gjejmë një kryetar rritet sa që ta votojë asambleja, dhe po ashtu edhe në Fier kemi një bashkëdrejtim të dy deputetëve tanë atje. Ky do të merren me organizimin organizimin strukturave deri në gjetjen e një kryetari të ri, që do të jetë çështje muajshme. Diplomi Mazhoranca Socialiste përveç me situatën post-tërmeti, përveç me zgjedhjet brenda partisë, ka çuar në kuvend dhe nisma të tjera, siç është ndaj nisma personale kryeministit Rama ndaj KQK-s, luftën kundër gjyqtarëve dhe prokurorëve të korruptuar, gjithashtu kemi parë dhe një nismë nga ana e Partisë Socialiste në kuvend për të hequr kompetencat kushtetuese presidentit të betimit, siç është për gjyqtarët dhe prokurorët. A është kjo një mënyrë që Partia Socialiste po ndërhyn tek organet e reja të drejtësisë?
Jo, unë nuk mendoj kështu. Po të shikojmë këtë rastin e dytë të kompetencave, në fakt ato nuk janë kompetenca, është një procedurë. Pra, pak rëndësi ka se ku e bën betimin. Një herë që je zgjedhur, apo një herë që je emëruar, a betohesh para presidentit, apo betohesh për para titullarit të institucionit, kjo është vetëm çështje procedure, nuk ka lidhje me kompetenca, se nuk është se ka në i kompetencë. Pra, fakti që unë spranoj që ti të vishë të bësh betimin, nuk është çështje kompetence, pra nuk është se të ngarkon me idenë që, si që mund të janë rastet, kur presidenti jep një mendim për një ambasador apo për njëri tjetër. Kjo është thjesht një formalizëm. Dhe meqense duke e konsoliduar demokracinë, ne kuptojmë që në disa gjëra duhet i shmangim për të mos dëmtuar funksionimin e rregullt të shtetit, ne kemi menduar që të bëjmë këto lloj propozimesh, të cilat s'kan të bëjnë me funksione, do ta kuptojmë qartë këtë. Kan të bëjnë thjesht me një procedurë dhe pak rëndësi ka vendi se ku e bën apo ku se bën. E rëndësishme është mënyra se si zgjidhesh. Dhe isa kjo zgjedhje është bërë në një formë demokratike, dhe ne jemi një republik parlamentare, dhe kjo nuk duhet të harrojmë, Shqiprin e drejton parlamentit, të gjitha institucionet e tjera në hierarkinë e tyre në marrin vendime bas parlamentit, pa rëndësi ka fakti nëse kur të ka zgjedhur parlamenti se ku e bën betimin, e bën ke presidenti, a do të bësh ke drejtuesi politik, apo e bën diku tjetër. Kjo nuk ndryshon asgjë në thelbin e organizimit të sistemit tonë. Por nga ana e presidentit të shpar si ndërhyrje, si evitim i presidentit nga ana e mazhorancës? Personalisht do kisha preferuar që presidentit të mos kishte hyrë në këto lloj detajesh që e ulin shumë figurën e presidentit. Me mos pranoj që tjetër të vitë bëj betimin këty, apo të mos lesh një datë për të bërë zgjedhjet lokale. Janë detyra që janë lënë presidentit pa menduar që presidenti mund të abuzoj me to. Në këndë vështrimin tim, janë disa gjëra që presidenti kështë bërë mirë të kështë evituar. Dhe pikërisht për antarën gjukatë kushtetuese, se si mazhoranca, ashtu edhe presidenti do shkojnë për balë në Komision e Venecias. A është ende e papjekur politika shqiptare që shkojnë për të zgjidhur debatet e tyre në institucionet ndërkombëtare? Përsa kohë ne të drejtosh Komisionit të Venecias nuk është çështje papjekurie, sepse Komisioni i Venecias është aty për atë punë, dhe sigurisht nuk kemi të vetmit ne që i drejtojmë Komisionit të Venecias, janë dhe të tjerë. Por frekuenca e madhe me të cilën ne i drejtojmë Komisionit të Venecias, apo fakti që për çdo gjë, për çdo problem tonin të brendshëm, kërkojmë një arbitër ndërkombëtar, sigurisht na jep të drejtë të mendojmë që politika shqiptare, por në radhë parë ndoshta në mënyrë të drejtë për drejtë, demokracia që neve kemi arritur të ndërtojmë deri tash nuk e ka akoma pjekurinë e nevojshme që të kemi aftësinë për të zgjidhur problemet me njëri tjetrin, duke u parë në sy, duke biseduar, duke toleruar. Në fund fare, konsensusi apo marrëveshja do të thotë të gjitha palët të dalin të kënaqura. Nuk duhet që një palë të dalë e humbur dhe një palë të dalë domosdoshmërisht e fituar, sepse kjo nuk është marrëveshje, nuk e marr vesh për gjë. Një tjetër pikë është kryeministri kërkoi pëlqimin e kuvendit për shtyrjen e zgjatjes së fatkeqësisë natyrore deri në 31 mars të vitit të ardhshëm. Ndërkohë që nga ana e opozitës është parë me kritike sipas tyre me këtë veprim, me këtë kërkesë të kryeministrit Rama, po shtyhet ai po ish dorë nga përgjegjësitë që ka për zgjidhjen e krizës politike. Nuk shikoj në një lidhje të drejtë për drejtë midis kësaj, sepse nuk është se e pengon diçka funksionimin e vendit në raport me faktin që jemi apo nuk jemi në një gjendje të jashtëzakonshme, pra flas në aspektin politik të drejtimit të tij. Më duket se nuk lejohen vetëm që të bëjë zgjedhje lokale gjatë kësaj periudhe, por gjithë pjesa tjetër funksionon normalisht. Pra, po të duan zgjedhje të parakohshme për zgjidhjen e krizës. Nuk i pengon gjë. Pra nuk i pengon. Ky fakt nuk e pengon që ne të kemi apo mos kemi zgjedhje të parakohshme. Janë të tjera arsye të cilat të çojnë apo nuk të çojnë zgjedhje të parakohshme. Nuk ka lidhje çështja e pasi se një gjendje të jashtëzakonshme në këtë aspekt. Gjendja e jashtëzakonshme mobilizon diçka më shumë faktor dhe resurse të tjera për zgjidhjen e kësaj krize. Nuk shoh në indikim në funksionimin politik të vendit. Për më tepër që ne besojmë, edhe unë personalisht besoj që vendi nuk është në një krizë. Ne jemi në një antikap, ne jemi në një të themi një lloj situate që s'do kishim dashur të jemi, por nuk jemi në krizë, sepse ne na funksionojnë gjitha institucionet. Parlamenti funksionon dhe nxjerr ligje dhe merr vendime, qeveria funksionon, dhe sistemi i drejtësisë shoqyr po funksionon, edhe shpresojmë të funksionojë edhe më mirë edhe të gjitha institucionet e reja, duke filluar nga SPAK-u që u ngrit, po të vazhdojë BKH-ja dhe të tëra
të fillojnë të japin ato produktet e para për të kthyer besimin qytetarëve tek një shtyllë e rëndësishme siç është sistemi i drejtësisë, dhe vendi funksionon. Sigurisht do kishim dashur që ai hap i gabuar, që tashmë besoj se ka kush dyshim kishte një hap i gabuar i ndjekjes së mandateve dhe i lënjes së një detyre që të kishte ngarkuar elektorati për ta bërë. Mosmarrja pjesë në zgjedhjet lokale të 30 qershor gjithashtu ishte një gabim i rënd, do të konsiderohen si të tilla dhe mund të kenë edhe ato nga krau tjetër reflektimin e duhur, që veprimet e tilla nuk duhen ndërmarrë, sepse jo vetëm që s'përkrahen me askush, por nuk çojnë asgjë. Sikur se nuk po çojnë, nuk çuan asgjë punë. A mund të zgjidhet kjo me zgjedhje të parakoshme? Ky hap i gabuar ose ky handikap? Po duhet kuptojmë një gjë, zgjedhjet e parakoshme nuk është se i kemi në dorë ne. Zgjedhjet e parakoshme qëllojnë ose organizohen vetëm në rast se ne humbasim majorancën në parlament, cilën ne e kemi dhe nuk e kemi humbur, apo kemi një situatë të tillë brenda vendit, të cilat detyrojnë majorancën që të dojë të vetë testohet nëse i ka apo nuk i ka votat. Nuk shkojnë zgjedhjet parakoshme se do opozita. Qoftë ajo parlamentare, qoftë ajo parlamentare, se tash kemi edhe këtë antikapin e dy opozitave. Nuk shkohet kështu, sepse ne kemi detyrime ndaj elektoratit tonë. Ne na kanë besuar, na kanë dhënë votat për të qeverisur për 4 vjet. Pse duhet shkojmë në zgjedhjet parakoshme? Për çfarë arsye? Për çfarë gabimi? Ne kemi bërë një gabim. Zoti Plumbi, duhet të pyes, a e ka përkeqësuar apo përmirësuar jetën parlamentare opozita e re që është në parlament sot pasi vetëm 3 projekt ligje janë propozuar nga 10 muaj që janë ata brenda në parlament, ku 2 prej tyre janë për festa zyrtare. Po jeta parlamentare, por jeta e vërtetës në është qetësuar. Pra po të krahasojmë periudhën e parë me periudhën e dytë, jeta është qetësuar shumë, fjalori është përmirësuar shumë. Askush nuk thyen, nuk shan, nuk. Në këtë aspekt jeta parlamentare është përmirësuar. Në pjesën e propozimeve mund të kishte pasur më shumë, po duhet kemi parasysh që majorancat në përgjithësi nuk i marrin parasysh mendimet, opinionet dhe propozimet e pakicave, sepse përndryshe ç'kuptim ka që ti ke programin tënd dhe ke vizionin tënd për cilin je votuar. Mund të marrësh parasysh në një ndërhyrje të vogël, mund të marrësh parasysh në një fjali, mund të marrësh parasysh një nen, por nuk mund të marrësh parasysh një blok të tërë që propozon opozita. Dhe kjo është edhe ky në vetvete është konsolidimi i demokracisë. Pra më shumë se sa të propozojnë, ata duhet të çekojnë, të kontrollojnë atë që bëjmë neve. Në fakt, roli i opozitës më shumë është pikërisht ky. Atë që bën majoranca, ta kontrollojë opozita dhe për atë që s'është dakord të vejë në alert opinionin publik nëpërmjet mediave, nëpërmjet konferencave të shtypur, duke bërë ndonjë propozim tek tu i cili shpresohet prej tyre që të merret parasysh nga majoranca. Ju jeni pjesë e majorancës, po mendoni se ka bërë kjo opozitë këtë detyrë që thoni ju, që të paktën ka çekuar atë çfarë ka bërë majoranca? Jo, në punën e komisioneve parlamentare, të paktën në komisionin ku jam unë, ku bëj pjesë, edhe që e ndjek nga afër edhe rolin e opozitës, unë besoj që kanë qenë konstruktiv. Në mendimet e tyre të caktuara, kur kanë pasur një vlerë caktuar, janë marrë parasysh nga ne, por nga krau tjetër kanë qenë edhe kritikë dhe kanë votuar edhe kundër për gjëra për cilat ata si janë dakord me vizionin me cilin neve dëshirojmë që t'i ndërtojmë raportet e të ardhmes me elektoratin. Nuk di të them, ke patur parasysh se çfarë ndodhte përpara, me atë që ndodh tash, preferoj më shumë atë që ndodh tash. Do të thonë një preferoni më shumë të opozitës apo opozitën? Unë preferoj më shumë qetësinë në të komunikim, qetësinë në të folur, sepse kjo në fund fare ndikon në mënyrë të drejtë për drejtë edhe ajo që ne transmetojmë në elektorat, ajo që transmetojmë në popull. Shumica e njerëzve që votojnë pak arrin të kuptojnë thelbin e asaj për të cilën votohet apo për të cilën diskutohet në parlament. Por kuptojnë shumë mirë mënyrën se si ne flasim me njëri tjetrin. Kështu që në rast se ne do të vazhdojmë të jemi agresiv dhe antagonist në ekstrem dhe njëri tjetrit, këtë gjë do ta reflektojmë në mënyrë të drejtë për drejtë dhe kemi reflektuar në mënyrë të drejtë për drejtë në elektorat dhe ka pasur një impakt ku nuk mund ta quaj pozitiv në mënyrë absolute, nuk e di shkallën e negativitetit të tij, por ka pasur një impakt të padiskutuar në këtë gjë. Më shumë se sa fakti është votuar për këtë ligj me këtë ndryshim apo me atë ndryshim, i cili në fund fare në elektorat mund mos e ketë prekur fare ose e ka prekur një mas fare të vogël njerëzish. Pra më shumë se sa çfarë vendosim në mënyrën se si ne i drejtohemi njerëzit, mua më duket që është më e rëndësishme. Dhe kjo pjesë e jetës parlamentare mbas, domethënë u bë një vit gati tashmë, ka qenë pozitiv.
Ndryshimi i sistemit ka qenë ditë e fundit që kanë propozuar opozita e re parlamentare. A është e hapur Partia Socialiste për të ndryshuar sistemin e proporcional kombëtar me listat e hapura? Partia Socialiste është e hapur për ta diskutuar, por ne nuk e kemi fshehur që ne jemi për sistemin aktual që është sot. Sigurisht kur ti ulesh në tavolinë me dikë, siç e u thashëm më parë, duhet merresh vesh, duhet merresh vesh, duhet të tolerosh diku. Por hë për hë ne jemi për këtë sistem që është sot. Zoti Plumbi ishte premtuar nga majoranca që të bënte maksimumin për reformën zgjedhore, gjykatën kushtetuese të bëjë funksionale brenda këtij viti. Një gjë e tillë nuk ka ndodhur. Shka ka qenë edhe ditë të fundit ka qenë edhe tërmeti, por kur pritet që të kemi një reformë zgjedhore, një gjykatë kushtetuese funksionale? Ne reformën zgjedhore, për reformën zgjedhore jemi gati. Çka do të thotë që mund ta bëjmë edhe nesër, ose mund ta kishim bërë edhe dje në seancën e fundit të parlamentit. Por dëshirojmë, duke qenë që reforma zgjedhore është një reformë e cila ndikon në të gjithë spektrin politik të vendit dhe me impakt të drejtpërdrejtë edhe në zgjedhjet që vijnë, duke qenë që ne duhet ta mbyllim të kapitullin e faktit që kush humbet fillon edhe me njëherë qahet dhe spranon mi bëri kështu, më ndodhen kështu. Të shkojmë në fazën që kush humbet i japi dorën atij që fiton dhe ta lejoj për 4 vjet të drejtoj dhe të mund të bëj menaxhimin e ekonomisë së këtij vendi sa më mirë që të jetë e mundur, duke dhënë ndihmën dhe kontributin e vet, sigurisht pa qenë pjesë dhe pa qenë vasal, atë që duhet të bëj ta bëj, por ama që të ndodhi kjo gjë duhet që ligji bazë ai që organizon zgjedhjet të jetë i mirë pranuar nga të gjitha forcat politike. Por jo doj duke qenë që duam ta kemi edhe kontributin e Partisë Demokratike në këtë reformë zgjedhore, ne jemi duke e shtyrë marrjen e këtij vendimi, pavarësisht se ne si Parti Socialiste jemi gati, jemi duke e shtyrë për të pritur një konsensus më të gjerë edhe të partive të tjera opozitare, kryesisht Partisë Demokratike, e cila, sikur se dini, në atë komisione ka një vend me të drejtë vetoja. Për gjykatën kushtetuese? Gjykata kushtetuese për sa varet nga parlamenti do vazhdoi të bëj punën e vet pasjell asnjë lloj pengese, por ka fazat e veta, si më duket para ndje e partia u shpallë edhe një vakancë tjetër, ku kanë konkuruar ose kanë futur dokumente 30 veta. Po duhet procedura e vetë derisa të dalë edhe kjo vakancë, të vinë parlament apo të shkojë presidentit. Që gjykata kushtetuese do të marrë kohën edhe. Kishin menduar që ndoshta brenda këtij viti do ta kishin mbyllur, po ai që nuk qelloi kështu. Dhe Plumi, faleminderit për intervistën dhe ju uroj një vit të suksesshëm dhe të mbar. Faleminderit juve dhe suksesin ta kemi të përbashkët. Faleminderit.